është artisti i parë i thonjëve në Kosovë. Dielli Kongjeli është një nga të pak të djem që ka zgjedhur të ushtrojë këtë profesion, të dominuar nga gjinia femërore. Historia e suksesit të tij është e mbushur me paragjykime e bullizëm. Megjithatë, këto gjëra nuk e kanë ndaluar atë të ushtrojë pasionin e tij për thonjë. Unë punoj pej kur jam koni vogël, pej 13 vjet. Tash më thoni ku mbot 8 vjet stazh pune. Fillim kam fillu me flok, po tu e pa detajet e vogla edhe në atë kon, thejt nuk jën kanë shumën. Jën kanë ma shumë flokt edhe thejt i kanë bo vetëm shme thonë ato zojat e rana, aty në herë që kanë thonë. Edhe kom pa që është diçka shumë e bukur edhe kom pas edhe talent për pikturim. Tani talentin për pikturim, talentin që fëjtën diçka që do këtë bukur, edhe sanet e bukur në të rjekin, shumë kom fillu edhe me thajt. Nuk kom kryu një kërkon, ju mësu vetë, nga daldal, nga YouTube-ja, nga përvoja, të ushtru të familjar, të shoqet, edhe tash jam këtë ku jam sëtë. Kom punu në për puna tjera, se alo nuk kom ka një sigur, a jem gati për me hap lokalin tem, i kom pas klientet e mija më kanë shty, ka thonë hape se gati je, po gjithështë aje friga, apet njerës të thojnë, po tani mujnë më smarë. Po një kom pas gjithon klientet e mija që kanë bështetë dhe që po jem sëtë. Unë po qenjë thëjtë mas shumë ti, është se mund është me shprej talentin në mënyra ti për të ndryshme, përveç që do këtë bukër, mund është me bu formën e bukër, mund është pa ashtu dhe me vizatu, se do është me pas këtë gjatë një talent mirë, pa me vizatu me një hapsirë shumë të vogël, e kur mund është me vizatu me një hapsirë shumë të vogël, mi bo detajet, këto janë me milimetra, nuk janë si me bo një pikturë, se në pikturë edhe me mu do kë një vi ma e trashë, s'ka gali se mund është me kamuflu, po këto janë detajet ti për të vogla. Ta është për më bo perfekcion dhe të më konë shumë i koncentru. Këto e një vetër ma vetë vetëja, me thonë. Gjatë rukëtimit, Dielli kujton momentet të ndryshme kur paragjykimet i ktheu në forcë. Atëra së femna nuk kam bo shumë thëjlja më mashpej. E kom pas shumë paragjykime, që është për mirë është me një punë të ma, të femnav, të je femnë që për mirë është me qitë punë, po veç më ka një për një vesh, më ka ndalë për tjetëra, dhe nuk i kom marë parasyshe, që veç i kom marë si forci. Më kanë thonë shumë fjallë të rana, e majnë menë si fmi tash, për një fmi, ato fjallë janë halama të rana, se halaj e të pjekë. Edhe të dikush kësh mujtë me ndiku shumë ke që kanë ra, ka raste që kanë ra në depresion të fail. Po mu nuk ma ka një, se gjithë më konë pak ma open-minded, edhe e kom di që ish nësë në për YouTube, trego jashtë, Amerika, e këto, a vedin që ish ka me shpoj tjerë që bojtë, edhe nuk ma ka një. Fjallë të matrana që më kanë thonë ti e femën, ty s'ka me dash kër kësh, adin dhe që si fjallë, po kërë s'ty ku marë parasysh, e që adin zerë. Para gjukim, onë kur këm fillu, më kanë shkollë fillore hala, mas pari këm pas para gjukim pej shkollës, pej shkollës fillore pej nëzansave të klasës, në punë ku këm punu, nuk këm pas shumë para gjukim, se ka pas edhe djemë tjerë që kam bo fljok, me thë jo, po kam bo fljok. Si tërqit që shi bojnë këtë të na njën për mi bo flok. Pe klienteve s'kom pas para gjykim. Kom pas në ashta para gjykim pe klienteve që kanë orë për jertë parë, ju në tu qysh për mi bë një djallë thëj, për kur ja kom bo, mos më kanë drukër. Thojnë të gjatë dhe ekstravagant janë qëfare karakterizojnë punën e ti në dërvite. Onë e Nina për thëj të gjatë. Krejtë, si thojnë djeli, njojnë me emër, me mbi emër ma pak, Djeli Sunshine Zdiu të kejtë e din që jëmë përthoj gjatë, ekstravagant, me piktura, me vizatime, te i të vinë për qëtë punë të ënë. Abdin, moj me thonë për 95% klienteve i këmë me thoj gjatë edhe që i bojnë ekstravagant. 5% me thoj ma të shkur, ma thjeshe, punojnë për zyre ose në ajsen qëtë. One, oni më bështetje këtë një lartista, se one e thonë kërkësh, kërkëj së mundet me amor bukën e gojës. Asë nuk mëre me bo kërkosh punën si dikosh tjetër. Kitë i kena karakteristika tona. One njëna për që sen, dikosh njëtë për thejtë shkur që i bërë ma bukër. One një shumë kolege, kam edhe shumë kolege që i shumë mirë me to që bojnë edhe ato thëj. Edhe nuk e njëna njëni tjetërën si rival, po e mbështetim njëni tjetërën. Kur thë dikosh, kur s'ka më në kohë thëmë, shkët e kje shohë që jam se i bën thëj shumë bukur. Ose kur aje s'ka kohë thët, shkënit e djelë se kjo i bën shumë bukur, thëjt keni mundat të i për të knasht.
po, ka edhe që moj me thonë më gjelozoj, se njën me thonë të kërcënume me njën për punën që e bëj, po nuk kanë pëse, apet po të thonë kërkurse një merë bukën e gojës kërkojt. Për krajën më të madhe, djeli e gjenë të këshuqria dhe familja, për të cilët është të jetë për njohës. Mi ka një paret për shkollë, mami babi, për në shku në shkollë, i ku mru edhe ku mbje stane për thaj, stane për fjohë. Adin ka pa, ku më fillu me produkte të i për të lira, atër kur ju më konë të ushtru, që ja bëjsh a familjarve asit, po s'ka më një i kërcnu ma për edin se di vetë që shësh mësme të mbështet kërkësh, nësë të me forcat e tua me vazhdu, e s'kom qef kërkën me më një qashtë, s'kom qef kërkësh më një qashtë. Mbështetjen e kom pas shoqninë e ngusht, që hala i falenderoj, edhe familjen e kom pas mbështetje, nuk më ju me më hu, po pej familjes hala jem, halushe e thirën zakonisht, a jem ka mbështet pej ditës A. Kur kërkësht ka gudzu në ashtonë mja prejk, flëktas mja preja ka thonë premja, abdën, rritën, flëktjen, ose kur s'ka gudzu kërkësht mi bëth fajtëne, bëmi halës më stanin, se thaj, edhe këta rritën, që prishën, s'ka galjen, dreqen. Ajo kënë bështetja shto pe ditës 0, as ditës të parë, për ditës 0.